Dhe sigurisht zjarr fikse të Bashkisë Tiranë që më rezulton në më pak se 90 sekonda, më pak se 1 minutë e gjys, kanë qenë aty për të fikur zjarrin. Zjarri, jo se e them unë, por e tha policia në hetimin që bëri, është bërë ndërhyrje në dy dritare, në dy cepa ndryshme, dy kate të ndryshme, pra nuk është se rast zjarri në katë. Pra dikush theu dy dritare që u gjetën të thyra, dy tufa lecka gazeta që u gjetën si shkaktar të zjarrvënjes dhe u kap zjarrvënësi në kamerat e Hotel Plazës, teksa futej midis Hotel Plazës edhe ish ndërtesës mbajmend ku ka qenë ama disa zyra të tjera komisioneri. Po, dhe vraponte drejt Tore Drin, u pa nga kamerat e sigurisë. Tani, jo, nga Tore Drini në drejtim të sheshit Skënderbej. Tani, sigurisht që ky është një hetim në vazhdim edhe me se jam informuar policia shtetit do bëjë një punë shumë korrekte për ta ndjekur dhe me kamerat e tjera personin teksa është larguar nga vetë ngjarja, po ti ju them që këtu kriminalet e vërtet janë ata që kanë bërë porosin. Ai është vetëm zjarrvënësi fizik, kurse zjarrvënësit e vërtet janë ata dhe nuk dua ta vë gishtin diku. E di që brenda pronarëve ka debate dhe ka sherrë e tyre, unë jam zonja e të gjithë konfliktet familjare, por ti të them këtë që ka pasur një interes për ta bllokuar këtë proces shpronësimi, por është e kot, aty nuk do të ketë ndërtim, aty do të ketë një muze, pasi ndërtesa të shpronësohet, si që tash në afatin 15 ditor, nga sot ka roje me tre turne te ka jo ndërtes, pra në saj ndërtese, dhe ditë them që shpresa që në hapin e fundit të shpronësimit, ky proces do blokojme një zjarëvënje, duke zhdukur objektin që është shpallur Monument Kulturë, është një shpresë e kotë. Ju në akuzat tuaja thoni që fshihen politikan dhe president, sa po e that pak më herët, kemi emra konkret? Të pak shikoni, të president, shikoni, ose ish president? Shikoni cili president e Republikës vrapon me njëherë të këndi lodrave, që sësh monument kulture, vrapon me njëherë të ngrehina prej talashi e ishte atrit, që sishte monument kulture, dhe nuk shprehet për një monument kulture, dhe do e gjeni fare mirë për kë e kanë fjalën dhe sigurisht që keni dhe letrat e hipotekës dhe dini fare mirë për kë bëhet fjalë. Kanë provuar lobim edhe tek unë, edhe në funksionar të lartë të qeverisë. Ka qenë një se ajo ndërtesë është monument kulture sepse e tillë shpallur. Ndërkohë që ata mundohen të ngrenë histeri për ndërtesa që janë monument kulture apo për hapësira siç është parku Liçenit që është një hapësirë për të zhvilluar që ta shijojnë fëmijët, e ta shijojnë njerëzit, dhe ndërkohë për ato ku janë vetë pronar, se kanë fare problem të lobojnë për kulla, të lobojnë që të ndryshojë plani i qytetit, të djegin shkolla, të djegin ndërtesa që janë shtëpi muze. Dhe më rezulton që dyfytyrësia e tyre që ngrejnë stuhi nga hiçi, dhe ndërkohë për gjëra që janë me letër, me dokument, me shkresa, me vendime, me VKM-ra, me ligj, monument kulture, nuk thon asnjë fjalë. Pra këta kanë problem kur ndërtohen në Tiranë, vetëm kur ndërtohen tjetri. Kur ndërtojnë vetë, se kanë fare problem. Dhe sipas kanë... jush, për t'ju ngacmuar pak, sipas jush, cili është interesi i këtyre emrave? Ka ilgj, janë... Interesi këtyre emrave... Dhe lidhja që ata kanë me këtë godinë. Që nuk ndërtohet. Interesi i tyre është, shiko, pra jam kontaktuar ndër vite, këto 6 vite, nga lloj lloj që pretendojnë të ndërtojnë aty. Dhe përgjigjja e Bashkisë së Tiranës dhe administratës që unë drejtoj është jo, sepse ajo është monument kulture. Në dallim nga lodrat e liçenit që janë monument kulture, në dallim nga teatri që ishte monument kulture as në epokën e PD-s, as në drejtimin e Partisë Socialiste. Kështu që për sa kohë që është monument kulture, mbetet monument kulture. Dhe ajo që më rezulton është një loj hipokrite e atyre që kullat i kanë inat vetëm kur i ndërton tjetër. Kur i ndërtojnë vetë, janë gati djegin edhe shkolla, të djegin edhe monumente kulture. Kjo është diferenca mes nesh dhe tyre. Qyteti pa tjetër do ketë kulla dhe do zhvillohet, po do ketë kulla aty ku ishin ferra. Toka mbas bashkisë ishte një ferrishte. Dhe në qo se vinë hotelet akord Francës dhe kryojnë 300 vënde pune dhe punon dhe industria e ndërtimit, paguen dhe taksa me cilën ndërtohet shkolla Sami Frashi, sa aq është ekuivalentja e taksave që paguhet, pa tjetër në vënd ferave më mirë të ketë një hotel me pesyje dhe zyra bashkjake.